Pjesë takimit publik me qytetarë të Prizrenit ishin kryesisht deputetët nga Prizreni, Emilia Regjepi, Zafir Berisha, Arbo Regjaj, Driton Selmanaj, Nezir Qoqaj, Haji Avdyli, Arbo Regjaj, Shqipe Pantina dhe Blerim Kuqi. Të gjithë deputetët e kishin mirëpritur organizimin e këtij takimi me qytetarë, vetë të cilët thanë se ata janë të gatshëm për të bashkëbiseduar në format të ndryshme për të dëgjuar shqetësimet dhe kërkesat e qytetarëve. Unë jam i gatshëm gjithmonë që të ballafaqohem me gjithë edhe votues të mi, por dhe ata cilë nuk më votoj mu, për do, mendimi, ide, opinione tonët vërë tematikave cilëtune cilët në shqetsojnë gjithve. Ata që më njojnë nga ofër, unë nuk përtoj asë njerë të takoj njerës, qoftë për probleme halën të tyre, qoftë edhe për orën, dhe gjithmonë ata që janë ofër me, dinë se kjo është problemi më i vogël për të takuar njerës, pra ndaj në këto takime marë pjesë me gjithë dëshirë. Shumë pak si deputet në këto të pyri saturat të fundit që jam, kemi pas mundësi të kontaktuim, apo të bisedujim me që të të ratë dojmë, pra me ata që nga kanë dërgu atje për qështje personale apo profesionale, për balafaqimet të tyre, apo për ato që i kanë kërkesa që të ratë e Prizreni. Problemet jetësore janë ato të cilat juve ju brengosin më shumë, se sa disa temat më la politike të cilat ndojherë po sforcohen më shumë se që duhet edhe nga mediat, edhe nga politika, duke i lënë problemet jetësore të cilat janë duke u ballafaqu qytetarët tonë. Ndërkaq, deputeti Zafir Berisha shprehu besimin se kryetari i ri i komunës, Myta Heraskuka, do të ndajë një zyrë, për mes të cilës deputetet prizrenas do të zhvillojnë takime me qytetarë. Me qenë një zyrë e deputetve të gjithë partive, domthonë nuk është realizuar dhe po shpresoj në ashta kryetari i ri i Prizrenit me çka qenë deputet do ta krijoj një mundësi që me pas një zyre për me mujtën pastaj domthonë mu përballen me kërkesat e arsyeshme që kanë qytetarët. Por ky takim dedikuar qytetarëve nuk i kishte përmbushur pritjet e organizatorëve, pasi që një numër shumë i vogël i qytetarëve ishin të pranishëm në shtëpinë e kulturës ku zhvillua ky aktivitet. Qytetarët e pranishëm parashtruan disa pyetje në adresë të deputetëve që kishin të bënin me hapjen e parkut të biznesit në Prizren, mbështetjen e OEQ-ve për përkujdesje ndaj personave me aftësi të kufizuar, si dhe kishteve nga diaspora të cilët kërkuan heqjen e kartonit të gjelbërt. Kur kam bërë kë zona industriale? Dështë të them se për këtë njëtë kam shtina dhe planin, për njëse të taj për Zvicër. Kryetari ju i kuvendit ju këmë adresu se kam pas dëshirë në kuvend të japë një fjallim, të amani famëri para të deputetve këtë, asë nuk ka përgjigjë, fare për këtë pyte. Une tash të rritë mini pyte mjë bëjuve konkretish për diaspora. Kur do të nahekët kartoni gjelbët, se fare kush se përmena to përveç deputetit faton të pali. Kur do të nërprejë, do të kur do të monë masa, që të sankcionon deputetet që po përdorin gjumbjo parlamentare në kuvendin e Kosovës, që kote fundit të po më shumë e shpesht. Pas pyetjeve dhe kërkesave të qytetarve, deputetet tanë se do të angazhon maksimalisht për qështjet e ngritura nga ky takim.